Gjykata e Tiranës lënë në burg zyrtarin e lart Alda Klosi, avokati i saj mohon akuza duke thënë se pastruesja gënjeu për paratë e vjetura. Shqipëria shton në masat mbrojtëse ndaj sulmeve kibernetike, Shtetet e Bashkuara të Amerikës japin një ndihmë prej 50 milion dollarësh. Një çift bashkëshortë shplagoset pas rrëzimit të ashensorit në pallatin e tyre, por kolaudimi pajisjeve është ende një problem pas zgjidhje. Mirëdita zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Dhe ekipi nisur nga Shqipëria me specialistë të kërkim shpëtimit dhe ndihmës shëndetësore kanë përritur tashmë në Turqi. Kryeministri Rama ka publikuar fotografitë e tyre në rrjetet sociale. Skuadra shqiptare është dërguar menjëherë në zonat e prekura nga tërmeti në Turqinë lindore për t'u bashkuar operacioneve të kërkimit. Shqipëria ju përgjigj zgjidhjes për ndihmë të autoriteteve turke menjëherë pas tërmetit apokaliptik që goditi vendin. Ndërkohë edhe vullnetarë të tjerë shqiptarë janë gati të nisen drejt Turqisë për të mbështetur punën e grupeve të kërkimit. Mes tyre është edhe mjeku turk që jeton në vendin tonë, familja të cilit ka mundur të dalë në kohë nga rënoja të ndërtesave të shembura. Qendra vullnetare e emergjencave civile në Shqipëri shprehu gatishmërinë për të ndihmuar në zonat e prekura nga tërmeti shkatërues në Turqi. Një ekip prej 10 personash me mjek dhe zjarfikës të specializuar për kërkimet nëndër rënoja pritet të udhëtojnë drejt Turqisë. Kemi bërë kërkesë ambasadës turke, presidentit Republikës, drejtorisë emergjencave civile, ministrisë mbrojtjes, ministrisë jashtme për të shprehur gatishmërinë e vullnetarizmit shqiptar për qenë, jo vetëm me shpirt, me mendje, të vëllezërit tanë në këto ditë kaq të rënda, në këto dhimbje kaq të madhe, ku jemi bashkuar me ta. Por doam të jemi pjesë që të ndihmojmë atje në ku ata kanë nevojë, me mjek dhe me kërkimin në rënoja. Ne kemi gjitha kapacitetet, si me ambulanca, si dhe me zjarfikse, dhe pajisjet e zjarfikseve për spostimin e inerteve. Pjesë e ekipit është edhe mjeku me origjinë nga Turqia, që jeton dhe punon në vendin tonë. Taner Akdanar vjen nga zona e goditur nga tërmeti dhe tregon se familjarët e tij kanë mundur të dalin nga rënojat, por të tjerë nuk kanë patur të njëjtin fat. Telefonat të parë ka ardhur nga motra ime. Ishte më mëngjes shumë herët. Në Turqi ishte 4:30. Ata morën mua në orën 5:50 qirek, sepse ka dëmtuar të disa kushërurit të jonë. Një nipi im edhe jeton qytetit tjetër, një pjesë e familjes time, nuk barëm të haberit, e vërtet ka dëmtuar shpia keq fare, ka ngel branda, pas kërkimi ka në nëzirën. 35 orë akoma disa ndërtesit pa prejkur. Edhe kërkimi bajzdonë. Turqia dhe Siria u goditën mëngjesin e të hënës nga tërmeti me magnitud 7.8 i shkallës Richter. Do të ndryshojmë temën e informacioneve tona. Zyrtari i lart Alda Klosi është lënë sot në burg nga gjykata e Tiranës. Ajo mungoi në seancë pasi ndodhe të shtruar në spital, por avokati mbrojtës mohoi pretendimet e prokurorisë duke thënë se pastruesja gënjeu për eurot e vjedhura në banesë. Gjykata e Tiranës lanë në burg ish zyrtaren e lart Alda Klosi. Ajo pranoi kërkesën e prokurorisë duke lënë pashekurave Klosin, e cila akuzohet për fshehje të ardhurash, pastrim parash, si dhe dëshmi të rrim përpara policisë. Aktualisht Klosi është shtruar në qendrën spitalore Nën Tereza, pasi menjëherë pasi u vendosen prangat në polici, ajo shfaqi problemet kardiake. Në seancë u paraqit avokati i saj Ilirian Muho, i cili pas vendimit u shpreh se klienti i tij u la në burg vetëm pas deklaratës së pastrueses Rozeta Dobi, pasi sipas tij akuza nuk ka asnjë provë tjetër. Për Dobin pala mbrojtëse u shpreh se ajo është kontradiktore dhe po jep versione të ndryshme me qëllim për të shpëtuar të birin, gjithashtu i arrestuar për vjedhjen e mbi 500.000 eurove. Prokurori paraqiti si provë një deklarim të dhënë nga Rozeta Dobi, është tera e katërt që ajo pyetet në prokurori. Dhe sa herë që është pyetur ka dhënë nga një version të ri për ngjarjen. Të lehtësoj sa do pak pozitën e saj, sepse tashmë është e zënë me presh në dorë si një person që ka vjedhur banesën e një shtetasi,
dhe natyrisht të përpiqet të përfitoj sa do të jetë mundur një pozitë më të lehtësuar për djalin e saj. Avokati pranoi vetëm shumën prej 120.000 eurosh duke thënë se i përkasin Alda Klosit, sipas tij shuma tjetër prej 400.000 eurosh nuk është vjedhur në banesën e saj. Avokati arsyetoi sipas tij burimin e këtyre parave, ai shtoi se Alda Klosi i mori borxh për kurimin e xhaxhait të saj në Amerikë. Kanë nëshkruar një deklaratë në bazë të cilës janë dhënë një shumë prej 125.000 eurosh për nevojat të kurimit të xhaxhait të saj në Amerikë. Këto para janë marrë që në datën 1 nëntor, janë mbajtur në shtëpinë e nusës së xhaxhait dhe pasi ajo është larguar në datën 3 dhjetor për në Amerikë, këto para janë rikthyer përsëri Aldës dhe familjes së saj me synimin që këto para të transferohen në Amerikë sipas sistemit bankar. Pyetjes sepse Alda Klosi nuk i deklaroi këto para, avokati u përgjigj se ajo kishte afat deri në muajin mars për të kryer këto veprime. Ndërkohë shefja kabinetit të Arben Ametajt vijon të jetë shtruar në spitalin e QSU-s dhe me njëherë pas kurimit do të kthehet në qeli. Tre të rinj u arrestuan nga policia e Vaut UDI-s sot të martë pasi kërcënuar me armë zjarri një person pas një konflikti për motive të dobta. Pra nga përfunduan 19 vjeçari Aleksandër Prenti dhe dy 21 vjeçarët Andrea Cara dhe Erion Uka, banor të fshatit Ranc. Nga hetimet agjentët zbuluan se të arrestuarit janë dhe autor të zjarrvënies së katër makinave. Sipas policisë, në datën 18 nëntor të vitit 2022 në fshatin Mjet, ata i punëzjarrin tre automjeteve, ndërsa në datën 10 janar të këtij viti doqën një tjetër makinë. Gjatë arrestimit të tyre u sekuestrua një Kalashnikov, një pushkë dhe municion luftarak. Shqipëria po ndërmerr masa të ndryshme për të forcuar sigurinë kibernetike. Pjesë e tyre është edhe një ndihm prej 50 milionë dollarësh ofruar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Siguria kibernetike bëri bashkëaktorët kryesorë të institucioneve vendase dhe të huaja për të koordinuar hapat që Shqipëria duhet të marrë ndaj këtij rreziku. Numri 2 i qeverisë Belinda Balluku tha se Shqipëria, fal bashkëpunimit me partnerët e huaj, do të zbatojë masa mbrojtëse të standardeve më të larta për të paraprirë sulmeve të tilla. Një arkitekturë e qartë teknike për ngritjen e qendrës kombëtare për sigurinë kibernetike tashmë është e nevojshme. Shqipëria të ketë të njëjtat kapacitete të mbrojtjes kibernetike ashtu si çdo shtet të ketë kapacitete të modernizuara, të cilat do t'i përgjigjen edhe kohës së paqes, por edhe kohës së rrisjeve dhe të rreziqeve ashtu siç ndodhem sot. Në policinë e shtetit do të ketë një njësi të specializuar vetëm për të monitoruar sistemet, ndërsa vendi ynë pritet të bëhet pjesë e një rrjeti agjencish ligjzbatuese ndërkombëtare që kanë si synim shkëmbimin e informacioneve. Brenda policisë së shtetit, si një agjenci ligjzbatuese shumë e rëndësishme e shtetit, ne do krijojmë atë që quhet sokun ton sektorial. Pra, do ketë një njësi e cila do jetë dedikuar 24 orë në 7 ditë vetëm për të vëzhguar rrjetet, sistemet tona ndaj sulmeve kibernetike dhe pastaj për të koordinuar me agjencinë kombëtare që koordinon të gjithë sokët. Detyra është që të koordinojmë me të gjitha agjencitë, të koordinojmë me të gjitha vendet partnere, të koordinojmë si sfidat e përbashkëta të sigurisë dhe asaj kibernetike që është sot një nga sfidat e kohës apo epokës tonë, por si të koordinojmë edhe mbështetjen e gjithë partnerve edhe aleatëve sa i takon ngritjes të strukturave tona mbrojtëse. Shtetet e Bashkuara të Amerikës duket se do të ofrojnë mbështetje të vazhdueshme jo vetëm teknike por edhe financiare. Por ambasadorja Yuri Kim e vuri theksin tek stimulimi financiar ndaj punonjësve të këtij sektori si një hallk e rëndësishme e procesit. Ju nuk jeni vetëm në përgjigje ndaj sulmit kibernetik, ne duhet të identifikojmë mbrojtjen tonë kolektive. Janë 50 milion dollar në mbështetje të mbrojtjes kibernetike të Shqipërisë dhe ky është vetëm fillimi. Sulmet nga Irani dhe të tjerë do të vazhdojnë të jenë kërcënim edhe në të ardhmen. Nuk do të zhduken. Ne duhet ta kemi parasysh këtë. Nuk ka një plumb magjik për ta zhdukur. Gjatë muajit korrik Shqipëria u godit nga një sulm kibernetik që paralizoi shërbimet publike. Shumë të dhëna të qytetarëve shqiptar tashmë janë publike si pasojë e këtij sulmi, i cili zyrtarisht është organizuar nga Irani, me të cilin Shqipëria ka ndërprerë marrëdhënie diplomatike. Një çift bashkëshorë të shëmbetën të plagosur pas rrëzimit ashensorit pallatit ku banojnë në Tiranë, fatmirësisht ata janë jashtë rrezikut për jetën në spital. Dyshohet se pesha e tepërt solli shkëputjen e ashensorit.
Sinan Kazani dhe Selvie Kazani janë çifti bashkëshortëve të cilët mbetën të lënduar mbrëmjen e të hënës në Astir, pasi ashensori i pallatit të tyre u shkëput dhe ra nga kati i 5 në të parin. Burime bëjnë me dije se shkak i rënjes ashensorit dyshohet se u bë pesha e cila ishte më e madhe se ajo e lejuar. Kjo pasi në ashensor lejohej hyrja e vetëm 4 personave, ndërsa në të, përveç çiftit Sinan dhe Selvie Kazani, ishin edhe 3 pjestar të tjerë të familjes. Mësohet se 3 personat e tjerë pësuan lëndime më të lehta, ndërsa çifti i bashkëshortëve ndodhe në spital në kujdesin e mjekve, por jashtë rrezikut për jetën. Sipas administratorit të pallatit, ashensori ishte i kolauduar, por jo i regjistruar pranë organeve përkatëse. Një kryesor për sigurinë e ashensorëve është certifikimi i tyre. Ky proces përfshin teknikët privat, inspektorët shtetëror si dhe banorët, por jo gjithnjë ata bashkëpunojnë për të garantuar kolaudimin e pajisjeve. Në mënyrë të përsëritur, ashensorët në pallate bëhen vendngjarje për policinë për shkak të shkëputjes së tyre, duke lënë njerëz të lënduar dhe duke shkaktuar edhe viktima. Por çfarë cënon sigurinë teknike të një ashensori? I gjithë problemi, sipas Isidor Kotit që administron disa pallate në kryeqytet, nis që të mungesa e certifikatës së sigurisë. Një ashensor duhet të kolaudohet nga kompanitë private mirëmbajtëse, të cilat janë në nënvarësinë e Inspektoratit Shtetëror të Mbikëqyrjes së Tregut, për t'u vendosur më pas në përdorim. Më pas, kontrolli i sigurisë duhet të jetë periodik çdo një muaj, po nga e njëjta kompani që ka lëshuar certifikatën, ndërsa i shëmëtëja duhet të kryejë inspektime në terren. Në qoftë se çdo muaj, siç duhet ndodhë rregullisht, bëhet kontrolli i ashensorit, ka një libër shërbimi. Ky libër shërbimi që mbahet nga kompania ashensore ose nga administratori si rregull si procedurë verbal, i delegohet edhe i SHMT-s dhe i SHMT-ja me organikën e saj vëzhgon, janë kryer apo jo këto punime. Nuk duhet diskutojmë ne akoma të certifikimet. Si rregull, duhet kontrolluar elementet më të rëndësishëm, si që janë pulexhi, sistemi frenimi të ashensorit. Në disa raste, si pas administratorve, pengesë për certifikimin e ashensorve, bëhen edhe vetë banorët për i kostove financiare. Përveç pagesës mujore, që nis nga 5.000 lekë të reja, mund të vej 8.000, 9.000, 10.000 lekë të reja, për kompaninë e mirëmbajtjes, duhet paguar dhe shtesë për certifikimin dhe për kontrollin periodik 6 mëna për një vjeçar sa që kërkon ligji dhe konkretisht institucioni SHMT. Gjatë viti 2021, Inspektorati i Mbikëqyrjes së Tregut ka kryer 333 kontrole për sigurinë e ashensorve dhe nga këto raste ka vënë vetëm 32 gjoba. I SHMT-ja ankohet në mënyrë të vazhdueshme në raportet vjetore për mungesa automjetësh për të kryer inspektime, mangësi pajisjesh dhe aparaturash, apo për stafe të patrajnuara për të inspektuar në terren dhe për të kuptuar probleme teknike të ashensorve. Një apartament në katin e parë të një pallati në Çorovot u përfshi nga flakët mbrëmjen e të hënës, si pasojë e zjarrit dhe asfiksimit humbi jetën 66-vjeçari Ikmet Shkëmbi që jetonte i vetëm. Shkak dyshohet se u bë një qiri që ai kishte ndezur pasi i kishte ndërprerë energjinë, të cilën nuk e kishte paguar. Flakët u shuan pas ndërhyrjes së forcave zjarr fikse që bën të mundur edhe evakuimin e banorëve të katit të dytë dhe të tretë që mbetën të bllokuar për më shumë se 3 orë. Në këto ditë me temperaturat të ulta të pastrehet në Tiranë mund të shpëtojnë të ftohtit. Qendra sociale hapur nga bashkia ofron fjetje dhe ushqim për çdo person në nevojë. Kryebashkiaku Erjon Velie u bëri apel të gjithë qytetarëve që janë të pastre, që në këto ditë të ftohta të drejtohen qendrave sociale. Velie vizitoi një prej këtyre qendrave që ndodhet në zonën e Shkocës dhe theksoi se strukturat e bashkisë janë gati të ndihmojnë cilin do që ka nevojë. Tira për gjithë qytetarët është, nëse pikasni diku që është në situatë rruge, një telefon 112 ose policisë shtetit ose policia bashkiake ose ambulanca i sjell në qendrën tonë. Velia i sqaroi se në këto qendra sociale qytetarët që ndodhen në vështirësi mund të ushqehen e mund të gjejnë një vend për të fjetur. Ne sigurohemi që këtu kanë të gjitha kushtet e higjienës, ushqimin dhe pastaj sigurisht mbasi të kaloj kjo varje së ftohtit, se cili mund të kthehet vendit vetë të origjinës. Qendra sociale në Shkozë është ngritur në vitin 2018 e funksionon si një qendër ditore për strehimin e personave që nuk kanë një vend për të fjetur. Temperaturat në zero nuk i pengojnë asnjëherë të apasionuarit pas natit. I tillë është rasti një 55-vjeçari nga Vlora, i cili qëndron besnik detit në çdo sim të vitit dhe lahet pavarësisht të ftohtit.
Gëzim Brahimi ka zgjedhur të sfidoj temperaturat e ulta të këtij fillim shkurti në Vlorë duke u larë në derë. Është 55 vjeç dhe prej 10 vitesh ushtron pasionin e notit në çdo stin të vitit pavarësisht kushteve atmosferike. Vendosa ta sfidoj veten, kohën, meteorologët. Kemi vite që ushtrojmë këtë lloj sporti ekstrem mund ta quaj, se jo mund të gjithë mund ta quaj. Ndihemi me veten, trupi i bën mirë, shëndeti gjithashtu. Larg këtyre virozave dhe gjëra ashtu. Kemi 3-4 shokë që aplikojmë këtë. Vetëm këtë të martë, Gëzimi notoi rreth 350 metra. Ai tregon se nuk është sëmurur asnjëherë dhe se lahet në det çdo fundjavë së bashku me 2 miq të tjerë. Çdo stin të vitit, thënë shtunë të dielave, jemi këtu, lajmi këtë bënd, pashu. Kuptohet gjithë donjat e din që këtu ka dhe burimet ftohta ujore, thon. Gjithsesi ne mësuar dhe do vazhdojmë. Sa ta ndjejmë, sa trupi të mos na lej, sa forca të mos na lej, sa ta shikojmë dhe vetë gjithashtu. Këtë pasion, Gëzimi e ka trashëguar edhe tek dy djemtë e ti, të cilët po ashtu notojnë në çdo stin të vitit. Lënia në mëshirë të fatit e urës së zogut ka bërë që ekspertët e Europa Nostra të mbërinë në Milot, ata kanë parë nga afër gjendjen e monumentit i cili rrezikon të zhduket pasi nuk është mirë mbajtur prej vitesh. Inxhinier dhe përfaqësues të Europa Nostrës inspektuan këtë të martë urën e zogut në Milot. Ata u njohën nga afër me situatën e degradimit të këtij monumenti kulturor të kategorisë së parë. Po ashtu ekspertët panë edhe mundësinë e përforcimit. Kjo me qëllimin e vetëm shpëtimin e urës së zogut, që tashmë renditet në listën e Europa Nostrës si një nga 7 monumentet më të rrezikuara. Allora, questa è una prima ispezione. Është vizita jone e parë për të parë gjendjen e urës dhe duhet shumë punë për të bërë për të shpëtuar këtë infrastrukturë të bukur. Në fund të studimit dhe rezultateve të inspektimit, do të kemi një takim me Ministrinë e Kulturës për të gjetur një mundësi për moshëmbjen e saj e më pas restaurimin e këtij monumenti kulture. Për arkitekten Lida Miraj, kjo vepër e rrallë është e rrezikuar pasi është lënë në harres nga autoritetet. Është gjunaf që shkatrimi filloi në 2019 dhe që pati dëmtim shumë të madh. Tashi në dhjetor, dhe nga braktisja, është monument kulturë dhe duhet ruhet. Unë uroj dhe shpresoj me shumë që kjo do ketë mundësin që të bëhet projekti përforcimit dhe të ripërforcohet dhe të restaurohet. Mënyrë edhe shteti duhet ndaloj marja në inerteve dhe këto shkatrimet këtu për qarkë. Degradimi i urës së zogut ka nisur që në vitin 2019, por pavarësisht kësaj, deri më tani nuk ka pasur asnjë ndërhyrje nga Ministria e Kulturës. Megjithëse me disa ditë vones, Muzeu Kombëtar ka çelur ekspozitën për përvjetorin e ndarjes nga jeta të Gjergj Kastriot Skënderbeut, publiku do të ketë mundësi të njihet përgjatë gjithë muajit me dokumente që tregojnë aspektet e jetës herojit ton kombëtar. Një udhëtim historik përmes gravurave dhe portreteve të autorëve të ndryshëm na kthen pas në kohë pikërisht në epokën e herojit kombëtar të shqiptarëve. Dokumentet e ekspozuara për herë të parë vinë në formë fragmentesh nga jeta dhe betejat e Gjergj Kastriot Skënderbeut në 555 vjetorin e ndarjes nga jeta. Kjo ekspozitë sjell për herë të parë disa këndvështrime të cilat kanë të bëjnë me një koordinim të gravurave të ndryshme të Skënderbeut, të cilat janë bërë në shekullin e 17-18 dhe janë një le të themi në kujtesën e memorien kolektive europiane, jo domosdoshmërisht gjithmonë kanë ngjarë figurës si, siç mund shikohet dhe botimi i ilustrimeve edhe një herë të botimit të parë në gjermanisht. Synimi i kësaj ekspozite është njëja historisë dhe figurave që kanë lënë gjurmë në të. Unë besoj se janë shumë të rëndësishme pasi Skënderbeu nuk është se është një figurë heroike e cila është thellësisht e prekshme, të paktën në perceptimin tim në brezinëri, aq më tepër që orët e mesjetës janë shumë të pakta edhe në historinë në cilën zhvillohen dhe për më tepër që historia ka darë dhe lëndë me zgjedhje historia e Shqipërisë në vitin e fundit në gjimnaz, çka besoj se do të jetë një do të duhet një rikorrigjim të paktën për historinë tonë të rëndësishme. Ekspozita Gjergj Kastriot Skënderbeu, kalorë si lirisë së shqiptarve, do të jetë hapur për të gjithë publikun në Muzeun Historik Kombëtar për gjatë muajit shkurt.
Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.